është ajo... Ka zhvillime ndjeshëm. Momentet e mbrytjes Zotit Berisha pranë banesës, nëse duket ka dhe një tjetër deklaratë. Është krimi qeverisë teknike. Me Edi Ramën, zgjedhje drejta nuk ka. Si do impononi majorantës Zotit Berisha për qeveri teknike? Se... Me një revolt të përgjithshme, me një lëvizje të përgjithshme, e cila synon për të rikthyer shqiptarëve votën e lirë. Kur do bëhen këto protesta? Çfarë datë? Nuk ka një datë, po të zaktohet shpejt. Ishte sot një akt revolte, a ishit kënaqur me pjesëmarrjen e demokratëve në mbështetjet tuaj përpara godinës së spakut? E jashtëzakonshme. A duket një rikthim të aksionit në parlament zonë? Urdhon një rikthim të aksionit në parlament? Janë të gjitha, domethënë, opsioni është popullor kësaj herë. Synohet një aksion mbar popullor. Po të bëjë edhe një pyetje. Si do koordinoheni ju me pjesën tjetër të partisë, sigurisht nuk është një lloj si të jesh në terren dhe një lloj nuk është, por komunikimi është non stop. Zoti Berisha. Zoti Berisha. Me të gjithë